Dieta, pra, pa. Sa i janë grabitur, kur duke qënë se lidhet kjo me grabitjen, sa ka qënë vlera e parave? 80 euro. Ka pas ajo me vete dhe ata i kanë marrë 80 euro. 80 euro, pra është... E kuptoj, dihet motivi për te i kësaj skene, përveç këti skenimi që është bërë nga ana e bashortit të saj? Partnerit më saj, sepse partneri nuk ishte bashorti, që timi korekt. Ajo që mbetet të zbuluar në vijim është që ende nuk ka një pjesë të mundshme për të patur dyshime që pasi çifti kanë pasur 3 vjet marrëdhënie bashkë, nuk kanë patur ta themi konflikt apo probleme të tjera, siç thonë familjarët, por ajo që le dyshime shumë të mëdha është që mënyra se si ka vepruar autori kryesor shuar partneri i saj, i cili jo vetëm që e ka bërë me paramendim krimin, por ka është përpjekur për vetë të kumbas të fshi gjurmët e krimit, ka tentuar me telefonin të partnerës së tij të dërgojë disa mesazhe për të çorientuar autoritetet, madje sikur ajo ka kontaktuar me të dhe ka dhënë disa mesazhe të cilat këto mesazhe në fakt kanë qenë dyshimet e para të anëtarëve të familjes së djerës, të cilët kanë informuar autoritetet policore që këto mesazhe nuk janë shkruar nga fëmia jonë, sepse fryma e shkruar dhe artikulimi i tyre ishte në mospërputhje me karakterin e saj, pas atë gjinë shumë lehtë. Ah, qartë, pra kanë qenë dyshues, kanë qenë dhe familjarët e Gjorgjinës. Mesazhi i dërguar personi pa partnerit të saj ishte një frymë i cili nuk përputhej me karakterin e Gjorgjinës dhe kjo ka bërë madje siç u pronunçua dje një zyrtar i lartë i grupit hetimor dhe i policisë greke, dyshimet e para ishin kështu një fare për partnerin, por nuk kishin shumë argumente dhe fakte dhe për ta mbajtur atë të qetë dhe nën kontroll, për mos u larguar nga vendi, që është një frikë e autoriteteve, insistuan dhe parakrijuan një alibi që një person tjetër është gjetur që i përngjan të ndjerës. Të lutem eja të ta shikosh dhe të verifikojmë nëse është personi fjalë apo jo.